Festë në familjen e gazetares bëmbashk personazhet e njohur. Për gazetaren e mirë njohur Ilva Tare ka qenë një ditë e rëndësishme pasi vajza e saj ka festuar ditëlindjen. Melodi ka mbushur 6 vjeç dhe për vogëlushen është organizuar një festë. Pjesë e festës ishte edhe Rudina Ajdari, e cila ka ndarë disa foto në rrjetet sociale.